doli subjekti i parë në zgjedhjet e 6 tetorit, por nga sot një javë ka mbetur në opozit. Nesër mba një manifestim në rrugë, shënojmë 15 vjetorin e themelimit që koincidon edhe me 21 vjetorin e çlirimit të Kosovës. Për cilat do t'jetë opozita e vetëvendosjes, a mund të ketë bashkëpunim në opozit dhe kur vlerësohet se do të vinë sërish në pushtet, sa do të zgjas kjo opozit. Po ashtu, kjo javë ka pasur dhe akuza dhe kundër akuza të atyre që janë të përfshirë në institucione, madje edhe duke u thirrur në vrasje dhe linçime, dhe në anën tjetër ka filluar me punë dinamike edhe qeveria Hotit. Të gjitha këto do të jenë temat e këtij Rubikoni sonte me shefin e grupit parlamentar televizjes vetëvendosjes zotin Rexhep Selimi. Mirë se ardhur Rubikon. Mirë se gjej. Nesër një manifestim, po i kthehet vetëvendosje rrugës? Jo, rrugës, sheshit. Nesër është 15 vjetori i themelimit të lëvizjes vetëvendosje, por për më shumë se kaq edhe 21 vjetori i çlirimit të Kosovës. Edhe këto dy data nuk janë të rastishme, pra që janë bërë bashkë, sepse ndonë se në aspektin kohor mund të kenë distancë me një tjetër, mendoj që kanë shumë gjëra me të cilat identifikohen së bashku. Prandaj nesër në orën 5 në sheshin Skënderbej, lëvizja vetëvendosje ka thirrur qytetarët në një tubim, ku do të shënohet edhe 21 vjetori i çlirimit të Kosovës, por edhe 15 vjetori i themelimit lëvizjes. Këto tubime zakonisht i kemi mbajtur më herët në salla dhe palestra, por kësaj here mbahet në shesh, normalisht duke qenë të kujdesshëm edhe sa i përket situatës që ka të bëjë me COVID-19, por nesër jo thjesht të rikthehemi në shesh, por aty edhe një herë ecim në hapa drejt një të ardhme, e cila gjithsesi do të jetë prap identifikuar me sukseset e lëvizjes vetëvendosje. Pra ju po thoni nuk do të jetë protest, do të jetë manifestim për të shënuar 15 vjetorin e lëvizjes dhe për çlirimin e Kosovës, por ka pasur edhe paralajmërime, madje edhe të ambasadës së SBA-s se mund të ketë trazira. Nesër nuk është protest, do të ketë protesta me gjas. Me gjas protestat do të jenë të pashmangshme. Por nesër ka tubim që shënon 21 vjetorin e çlirimit të Kosovës dhe 15 vjetorin e themelimit lëvizjes vetëvendosje. Pra ju po thoni do të ketë një program. Mbahen fjalimet, ka thënë zoti Kurti në një video që postoi se do të ketë edhe muzikë dhe do të përfundoj sipas orarit programit caktuar. Por ne, siç kemi thënë zakonisht edhe ashtu ka dalë. Sepse edhe për ditë më herët kur ne mbajtëm një prezencë tonën që e quajmë edhe test me 5.000 veta në shesh, doli siç tham, edhe siç kishim qëllim, ndonë se edhe atëherë kishte, si thosh, tendencë për të alarmuar rrajshëm që ai manifestim pra do të dilte keq. Doli siç tham, krediqet, duke respektuar distanca. Vetëm ju po thoni e mbajtëm një protest tonën, megjithatë televizja vetëvendosje nuk ka thënë se është organizatore, madje edhe në këtë studio tha se jo, nuk është e jona. Ju tash po konfirmoni se është juaj. Në fakt iniciimi ka qenë nga qytetarët dhe personalitetet tjera të shoqërisë civile dhe në ecjesi për lëvizja vetëvendosje ka mbështetur. Pra atëherë kur ka qenë iniciative e lëvizjes, pra e qytetarëve, ne kemi thënë se është e tillë dhe kemi mbështetur. Dhe kjo nuk është aktiviteti i parë që lëvizja vetëvendosje mbështet. Pra ne as atëherë as tash që kemi fshehur që kemi mbështetur, por nesër nuk do të jetë protest, nesër do të jetë tubim, i cili shënon dy data shumë të rëndësishme, njëra për gjithë kombin dhe tjetra po ashtu mbasi edhe kjo për gjithë kombin, por që është në kufit e aktivitetit ton si lëvizje vetëvendosje, dhe ky do të jetë tubim, do të jetë tubim më i madh se sa tubimet e zakonshme në këto përvjetore, për shumë arsye, por për dy më kryesore. E para për shkak të situatës dhe për shkak të zhvillime politike ku në epicentër është lëvizja vetëvendosje, dhe e dyta për shkak të përvjetorit jubilar që ka themelimi i lëvizjes.
Ndoshta nuk janë këto arsyet e vetme, po unë zgjodha dy prej tyre. Dhe e thatë që është mbajtur test protesta, por pse s'po mbahet protesta? Nesër nuk prit që do të protestohet, pra. Nesër nuk është ditë proteste, po ashtu edhe do të vinë ditë të protesta me gjas të pashmangshme do të jenë, por këtu jemi, sheshi aty është, lëvizja vendosi këtu është, dhe në kohën e duhur, në formën e duhur, edhe do të organizohet, edhe do të njoftohet opinioni. Test protestat nuk kishin ato që i pritnit, se kishte edhe një protest në ditën kur votua qeveria Hoti, ishin disa protestues jashtë, po jo në numër si jemi mësuar të shohim protestat e lëvizjes vetëvendosje. E ishte ky dekurajim për të bërë diçka shpejt, një protest tjetër? Jo, ne as nuk ishim organizatore, as nuk e facilituam thyrjen për protest në ditën e votimit. Ata qytetarë ishin mbledhur spontanisht? Qytetarët kanë të drejtë dhe mbledhen, jo rrallë herë dhe spontanisht, me të drejtë. Por nuk ishte në organizimin e lëvizjes vetëvendosje. Sepse kur është në organizimin e lëvizjes vetëvendosje dihen, nuk është që mund ndodhë diçka ndryshe e ngjajshme. Por atë ditë ne edhe ju drejtuam qytetarëve që nuk është thyrje jonja e as mbështetje jonja për të. Megjithatë nuk ka qenë pengesë, pra ne si kemi penguar, vetëm kemi treguar që si kemi thyrur dhe si kemi mbështetur në organizim. Ama ajo ditë tregon diçka tjetër. Kemi pasur jo shqetësime, por krijimet e alarmeve të rrejshme, ditë me herët se sa të ndodh kjo, për të lënë të kuptohet si kur lëvizja vetëvendosje do të rezistoj për të lëshuar zyret në rast të votimit të qeverisë. Nuk është si keni kontribuar edhe ju kësaj. Asnjëherë edhe në studio televizive nuk keni shprehur qartë se si do të veproni nëse gjykata kushtetuese i jep drejt dekretit të presidentit. Asnjëherë s'ka pas përgjigje qartë, as nga ju, as nga zoti Kurti, as nga zyrtarët e tjerë të lartë. Po kthehem dhe po mbesim në temën e njëjtë. Megjithëse pyetja juaj nuk është që po të del prej temës, por nuk mund të shkoj me tutje para se ta sqaroj këtë pozicion. Kurrë, as nuk ka pasur dikush ndërmend. As nuk do të ndodhte kurrë që në rast të votimit në një qeveri tjetër, ndonse në rrugë jo ligjore, ne do të rezistonim për të mos i lëshuar zyret. Pse se thoni të hapur? Megjithëse, tash dalet. Megjithëse ka pasur dëshirë dikush që ta bënë një gjë të tillë. Pra ata që e thonin këtë, nuk e thonin si paralajmërim, por si dëshirë që të ndodhte. Ne nuk e kemi thënë për shkak se qëndrimi ynë ka qenë i qartë. Mënyra zgjedhjes së qeverisë ka qenë edhe ilegale, për shkak të rrugës, jo ligjore që ka ardhur aty shkelje pas shkelje, dhe po ashtu edhe jo legjitime. Dhe ne nuk kemi mundur të flasim, as nuk kemi preferuar të flasim, për diçka tjetër që defokusonte nga ajo që ishte kryesorja. Mirë, ju keni vlerësuar që edhe mos po i lironi shumë gjykatësit e gjykatës kushtetuese që të votojnë pa dhimbje, se kemi pasur përbërgjë të shkojmë në atë temë ku donte dikush na mante aty. Dhe çështja të kthehej pastaj ne do t'i lironim apo nuk do t'i lironim zyrat, sepse s'ka qenë çështje kjo. Po ashtu, pra, ka pasur zëra që ne edhe do të ndërhyjmë në pengimin e votimit, ndonse i palegjshëm, të qeverisë. Sepse ndoshta dikush ka dashur të na shohë dhe kush ata dihet se kush janë ato qarqe të cilat kush janë ata? Prap përgjigjem, por ata kanë dashur ne të na shohin të angazhuar ose në rezistencën e moslëshimit të zyrave, gjë që vetëm mendja e tyre mund t'ju shkojë në gjëra të tilla, ose në rezistencën për të mos e lënë ose për ta penguar votimin në kuvend, që pastaj ne të heqim dorë ose të mos ishim të fokusuar të kryesorja, të drejta e jonë dhe qytetarëve për të kërkuar zgjedhje. Pse? Sepse në situatat e tilla nuk është vetëm kërkesë e thjeshtë e një subjekti politik, por është një ambient që në përputhje me norma kushtetuese, vetmja rrugë e drejtë e zgjidhjes së atij asaj situate ka qenë që ne të shkojmë drejt zgjedhjeve të parakohshme. Kështu ka ndodhur edhe më herët, kur ka pas mocion mosbesimi, pra kur mocioni mosbesimit ka rezultuar i suksesshëm, vendi ka shkuar në zgjedhje. Ka pasur parti të tjera që thonë ose
deputet të tjerë që thonë nuk duam tash të shkojmë në zgjedhje dhe i kanë përmendur edhe arsyet shkaku i pandemisë, dikush tjetër edhe s'ka përmendur fare pandeminë, por ka thënë vetëm një parti po do të shkohet në zgjedhje pavarësisht se kjo është e para dhe ne nuk pajtohemi. Matja në Parlamentin e Kosovës nga fuqia politike nuk duhet të jetë nominale, nuk duhet të jetë sa numër subjektesh politike janë atje, por duhet të jetë se sa fuqi politike. Mirë, fuqia politike ka e dyta, në Parlamentin e Kosovës, nuk është që një subjekt politik ka qenë kundër zgjedhjeve, po fituesi ka qenë për zgjedhjet. Pra nuk është që fituesi ka vetëm 29 vota nga 120 sa janë komplet. Është fituesi i zgjedhjeve edhe sipas ligjit për zgjedhjet, edhe sipas kushtetutës, fituesi i zgjedhjeve është i mandatuar ta bëjë qeverinë. Dhe kjo ka ndodhur në të gjithë historikun e demokracisë sipas luftës në Kosovë. Pra, çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që në shkelje të kushtetutës, me një dekret jo kushtetues, vendi nuk ka shkuar në zgjedhje duke i mohuar qytetarëve të drejtën për ta zgjedhur fituesin, ndonse qytetarët e thanë fjalën e vet me 6 tetor. Asnjëherë, edhe ne e dim që asnjëherë deri më tash nuk ka pasur pra qeveri pa fituesin. Edhe kur ka pasur se thosh ngërçe politike. A keni edhe ju përgjegjësi që për herë të parë qeveria që fitoi zgjedhjet nuk ja doli që të mbaj një koalicion gjallë me partnerin i cili ishte edhe përpara, edhe gjatë fushatës zgjedhore dhe menjëherë bashk që të shkoni dhe të vazhdoni. Nuk e di që ka qenë ndonjë situatë apo jo, ndryshe përveç siç po mundohem të them që në cilën do situatë, asnjë subjekt politik nuk ka qenë në gjendje ta formojë qeverinë vet. Nuk më kujtohet ndonjë situatë ku ka qenë ku një subjekt politik ka mundur ta bëjë qeverinë. Po thoni, jo legale dhe jo legjitime. Megjithatë, e keni dërguar në gjykatë kushtetuese, gjykata kushtetuese e dha verdiktin, si mund të jetë diçka jo legale dhe jo legjitime derisa është dërguar në gjykatën kushtetuese në organin më të lartë juridik të vendit dhe ka dhënë një aktgjykim i cili e ka qartësuar situatën. Nuk e ka qartësuar situatën, e ka komplikuar dhe ka marrë vendim pa drejtë. Edhe këtë kemi guxim t'ja themi në sy se cili do gjykatës atje, dhe kujt do që vendimi i gjykatës kushtetuese ka qenë pa drejtë. Dhe pa drejtësisë nuk i themi kur ndryshe përveç pa drejtësi. Nga do që vjen ai. Se mund të jenë edhe gjykimet, verdiktet në gjykata të tjera për shembull. Është munduar që të shënterohet gjykata kushtetuese. Sikur diçka që vetëm ata gjykatës kanë të drejtë të sjellin një verdikt, sikur ata atyre nuk mund t'ju mohohet qëndrimi ose t'ju kontestohet qëndrimi, e për cilën gjykatë të flasim, për gjykatë që edhe tash e dëshmoj që është e kapur. Pra, mirë, po ka pas edhe disa veprime që i kanë ndërmarrë gjykata kushtetuese, që i ka shkuar për shtat edhe vetëvendosjes. Jo për nuk thoni se ka mund të jetë më afër së drejtës, më larg së drejtës. Kur më larg drejtësisë dhe më afër pa drejtësisë, nuk ka qenë se sa vendimi i fundit. Mirë, por vetëvendosi ka ditur të thotë edhe për zotin Enver Hasani, Enver Sahani, pastaj dhe t'i thotë profesori nderuar i drejtës kushtetuese. Mos e nxjerr nga tema. Jo, po besim tem të gjykata kushtetuese dhe interpretime të ndryshme lidhur me verdiktet e saj. Edhe një herë. Gjykatësit e gjykatës kushtetuese janë të zgjedhur nga Kuvendi i Republikës Kosovës. Po. Në një mazharancë caktuar të kohës. Sipas ligjit. Sipas ligjit. Pra nuk janë aq të shenjtë. Sepse nga subjekte politike janë zgjedhur atje. As politikanët nuk janë të shenjtë, po flasin për shenjtëri, po flasin për pushtetet ndara. Tash, nëse flasin për pushtetet ndara, a nuk kemi ne të drejtë kur e vlerësojmë që është e padrejtë, të themi e padrejtë? Pse duhet heshtem na para padrejtisë nga do që vjen ajo? Prandaj edhe një herë po kontestoj. A mund të quhet jo legjitime, se ju mund të thoni i padrejtë, po jo legjitim dhe jo legal, pastaj është më komplikuar. Pse është jo legjitim, edhe pse është jo legale qeveria? Po bëdojmë të qeveria. Është jo legale për shkak se ka ardhur në rrugë jo ligjore deri te votimi i saj. E para, ka qenë në shkelje të kushtetutës presidenti kur e ka klasifikuar shumicën në aspektin nominal se sa parti politike janë për dhe sa janë kundër, duke llogaritur njëjtë partitë politike që kanë 6 deputet me atë fituesin, e para. E dyta, dekreti ka ardhur në shkelje të kushtetues dhe e kemi thënë sa herë që ka ardhur në shkelje të kushtetues në 82 gjykata nuk e ka aksesuar si tillë. Shkojmë atje. Dhe e fundit, verdikti i gjykatës kushtetuese është krejt politik, është krejt i njanshëm në shërbim të çarqeve caktuara politike për të krijuar situata caktuara politike. Pra, gjykata kushtetuese ka marrë vendim të padrejtë dhe pikë.
Pa drejt mund thuhet, pa të ligjshëm dhe jo Nëse legal. është i pa drejt, atëherë bjen është i palishëm. Nëse është i palishëm, edhe rezultati i kësaj është sot një qeveri e palishme. Prandaj ne me plot të drejtë themi që kjo qeveri është e palishme, pra është ilegale. Është jo legjitime, sepse kjo qeveri As mundet këtë ta thonë sa herë që nuk i pëlqen deputetëve të një partie të caktuar, sepse ne ka pasur rast jemi pajtuar edhe me atë kus na ka Po pëlqyer. mirë, po ju po thonë jo legjitime, ndonse gjykata legjitime, kushtetuese po. e ka quajtur si Pse legjitime. quajmë jo legjitime? Të unë tregova pse quhet jo legale. Jo legjitime quhet për shkak se për dy arsye kryesore dhe jo të vetme. E para është që kjo është qeveri pa fituesin dhe e dyta është qeveri që nuk përfaqëson shumicën e votës qytetare. Zoti Rexhepi, edhe nesër mund të kemi një qeveri pa fituesin për shkak edhe të këtij vendimi gjykatës kushtetuese. Pse votojnë atë qytetarët? Pse pra ku është motive për dalë qytetarët për ta nxjerrë fituesin e vet? Ka kushtetuta që Atë duhet lejojnë. të ndrohet kushtetuta, pra, që atje të thuhet që qeverin mund ta bëj kushdo që i bën votat pastaj. Po ashtu doli pas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese. Aktgjykimi Vetë gjykatës ka kushtetuese insistuar në vitin 2014 që nuk është kjo garë automobilistike nuk e interpretoi për kushdo kushtetuese. që e bën shumicën në kuvend ka drejt ta formoj qeverin. Ky ka qenë insistimi i vazhdueshëm. Aktgjykimi gjykatës i kushtetuese lëvizjes nuk e së vendosur. interpretoi kushtetutën për çka është e thirrur, por besoj jam shumë i sigurt që je njëri për njerëzve që i pari ndër të parë të ke lexuar aktgjykim, pavarësisht pozicionit tanë sot këtu. Unë jam shumë i bindur që kushdo që e ka lexuar, e ka vrejtur tendencën politike edhe e ka vrejtur arrogancën deri në atë shkallë sa që është shkel kushtetuta duke mos e përfillur as kustetutën e as reagimin kujdo në mbrojtjen e gjykatës kushtetuese. Arrogancë për shkak se atje në vendimin në gjykimin e gjykatës kushtetuese dolen jo vetëm nga normat kushtetuese, jo vetëm nga misioni dhe mandati që ka gjykata kushtetuese, por doli edhe në vlerësime politike, doli edhe... Si për shembull? Ja, për shembull, atje vlerëson që gjykata kushtetuese thotë duhet vendi, pra, po mundom ta parafrazoj parafrasisht, sepse kanë qenë sa faqe ju e keni pa, pra thuhet që ekzistojnë 2/3 e partive politike e votave të cilët nuk duan zgjedhje. Po astaj cili do paragraf që lexoj duke qartë që është i shkruar jo në takimet e gjykatës kushtetuese, por në studia dhe në zyrat e gjithsesi jashtë gjykatës kushtetuese. Dhe për më tepër ne kemi kërkuar edhe proces verbale. A keni ju dëshmi? Vetë përgjigja që nuk ka proces verbale, që do duhet kishte, atë nënkupton edhe një herë që ky akt gjykim nuk është shkruar në ambientet e gjykatës kushtetuese. Se u përshëndet edhe akt gjykimi i gjykatës kushtetuese, edhe qeveria hoti dhe po urohet edhe nga gjitha shtetet demokratike të botës. Jo, nuk ndaj përshtypjen me ty se po përkrahet nga gjitha shtetet. Është përshëndetur nga Gjermania, nga qeveria e Gjermanisë, nga ajo e Francës, nga SBA-ja. Rregullat e raporteve edhe marrëdhënieve diplomatike shteti me shtet lejojnë një gjë të tillë, por nuk është një qeveri e cila është e mirëpritur ose e përshëndetur si qeveri e dalur nga një proces legjitim. Pra, megjithatë, unë e kuptoj që për shkak të rregullave zotin Hoti si kryeministër. Natyrisht që do ta bën kushdo shtet i cili ka marrëdhënie diplomatike me Kosovën, kjo është kortezi. Por kur ne ulemi dhe diskutojmë me ta, nuk e di ndonjëri që mund ta argumentoj në një proces tillë jo demokratik, gjithsesi jo legal dhe jo legjitim, deri te ajo që quhet sot qeveria Hoti. Prandaj për te i kortezisë nuk ka mbështetje qeveria Hoti as në bashkinë ndërkombëtare. Si rrëshqitet nga ajo që nuk është gara automobilistike dhe ku krijo Avlani dhe grupimet të tjera, kush i ka votat më tepër, duhet bëj qeverin, në këtë që po argumentoni sonte? Jo, nuk është rrëshqitje, ne kemi kërkuar drejtësi nga gjykata kushtetuese dhe ne nuk kemi faj pse kemi kërkuar drejtësi dhe se kemi parë atë. Pra nuk është hera parë që kemi kërkuar drejtësi nga gjykata kushtetuese, nuk është edhe hera parë që gjykata kushtetuese ka vendosur edhe në disfavorin tonë, siç ka qenë në 2014, dhe ne pastaj jemi pajtuar me faktin, kemi marrë si të mirëqenë faktin që gjykata kushtetuese nuk na dha ne
të drejtë në atë kohë dhe pastaj vazhdoi qeveria. Pra, por sot edhe një herë konstatoj që qeveria Hoti është qeveri ilegale e dalur nga një proces jo ligjor dhe një proces në vazhdimsi në shkeljet e kushtetutës. Ndonë se këtë nuk e thot gjykata kushtetuese, këtë e thot kushdo që kupton, që din ta lexoj kushtetutën, kushdo që nenet e kushtetutës din një vendim që ju nuk e pranoni, thoni. S'kemi pse ta pranojmë padrejtësinë. Ne e vlerësojmë si të padrejtë dhe e quajmë si të tillë. Andaj ne e shohim rrugës se si do të veprojmë, po padrejtësia është padrejtësi. Gjykata ja dha fitoren George W. Bushit në SBA pas rinumërimeve të shumta në Florida dhe Al Gore, pra u mund, Al Gore asnjëherë se ka kontestuar, ka thënë nuk jam i bindur, por se ka kontestuar, se ka quajtur president jo legjitim ose jo legal George W. Bush. Ne kur se kemi kontestuar numërimin e votave, madje do të dënim, pikërisht do të na konvenonte që gjykata kushtetuese, pra, megjithëse nuk e bën gjë të tillë, ti numëron votat. Një gjykatë shpalli fitues njërin. Po, por kjo gjykata jo nuk e numëroi votat, sepse po ti numëronte votat do të merrte vendim tjetër. Kjo është përzgjidhje tjetër. Metaforike. Jo, nuk është metaforike, po të thamë edhe herë, ne kemi pasur proces të rinumërimit të votave. U rinumëruan votat dhe e pranuam. Në këtë rast po flasim për pranimin e vendimit të një gjykate ose jo. Ja. Nuk është analogjia e njëjtë numërimi i votave. Numërimi i votave nuk është analogjia e njëjtë me numërimin e partive politike. Por gjykata edhe në SBA ka vendosur se është kryer, s'ka nevojë me të lutem gjykatën e SBA-ve me gjykatën e Thaqit. Është gjykata e Thaqit. Po gjykata kushtetuese doli edhe një herë që në bazë të raportit që ka me shkelcet e saj nxorri këtë gjykim. Sepse bot mos kishte raport të tillë me shkelcet e saj, ne do të kishim spakun një akt gjykim më të drejtë. Me afër së drejtës. Ka gjykata kushtetuese, gjyqtarët aty kanë raporte me shkelcit dhe janë gjykatë të Thaqit. Unë prandaj si rezultat i raportit që ka kjo gjykatë me shkelcet e saj nxorri këtë akt gjykim. Dhe ne kemi guxim t'ja themi kujdo. T'ja themi në sy, se kjo është gjykatë e Thaqit. Është gjykatë e kapur dhe si rezultati i këtij raporti sot kemi një akt gjykim të tillë, e mbi të gjitha, si rezultati i këtij raporti ne sot kemi një qeveri ilegale dhe legjitime. LDK-ja inicoi dhe votoi mocionin e votbesimit u kapën nga Thaçi. Gjykata nuk ju dha drejt ju të kapur nga Thaçi. A mos po e fushizoni një person tepër shumë? Sa thëmë atë do doja të isha i demantuar në momentin caktuar. Por, sa përket raportit e Thaqit me gjykatën kushtetuese, e thash. Po i sa përket raportit Thaqit me subjekte caktuar politike, me seselën veç e veç, edhe mund të flasim. Pse jo, sepse ju kemi detyrim, edhe shikuesve tuaj, kjo asjerojmë sa më shumë që është e mundur. Ndoshta jo të tërën, sepse ku më di që ka brenda këtij raporti, që nuk i di më në ti, që nuk i di on. Mos e interpretim juaj. Por mund t'jetë qarje mos e interpretim, por unë du të thëmë njëherë, që si kur të kishim hargjuar 3 vite kuh, për t'ju shpjeguar njerëzve, qytetarëve të vendit, se cili është raporti i Thaqit me LDK-n, nuk do t'ja kishim arritur, aq sa për 3 minuta një nga deputetet e shpjegoj këtë në Parlamentin e Kosovës. Kur të regoj që deri ku shkon Thaqi, për t'ja bërë votat LDK-s, që LDK-ja tjetë qeveri. Dhe ju këtë e keni dëgjuar, është fjala për deputetin e nismës. Gjithë opinioni. Ku mendoj që pavarësisht pozicioni që ka deputetin nismës Shala, pavarësisht që ai ishte fatkeqësisht përcaktuesi i votës për qeverin Hoti, ai tregoi diçka. Ndoshta pavetëdijshëm, por tregoi se cili është raporti i Thaqit me LDK-n. Cili është sipas jush? Çka tregoi ky epizod? Thaqi kishte mision që ta rikthente LDK-n edhe ta kishte një kryeministër shëgert që ta trajtonte si të tillë. Normalisht që këtë raport nuk ka mundur, as nuk do të mundte kurrë ta kishte me kurrë. Kryeministër shëgert, Zoti Hoti është kryeministër shëgert i Thaqit. Po, dhe nxorri një kryeministër shëgert, të cilin e mori si thua nga bankat e shkollës politike në LDK dhe solli si kryeministër. Duke dhënë kontributin maksimal dhe duke mos e fshehur asnjëherë angazhimin e tij që ta rrëzonte qeverinë Kurti.
duke e akuzuar një subjekt politik në format më të ulta edhe me shpifjet më të mëdha, duke e shkelur kështu, duke kaluar për te mandatit ti, pra duke shkelur edhe mandatin e ti kushtetues për paanshmëri që do duhet kishte një president, deri te angazhimi maksimal që partneri i vetëvendosjes LDK-ja ta qënte qeverinë në emocion mosbesimi, duke kujdesur edhe për votat e emocionit të mosbesimit, deri Shkuar edhe zoti Haradinaj aty, ishin bashkë. shkojmë edhe me tutje, dhe pastaj, kjo është raporti me LDK-n, se raporti me Haradinajn, me Limajn, mund të vim pastaj. Dhe shkoj deri atje, sa që u kujdes për se cilën vot, për ta gjetur, për ta bler, apo për ta grabitur, sa që i shkuan deputetit në mas mesit natës në shtëpi, pa paralajmërim, për t'ja marrë votën për LDK-n. Sipas çka ka ndodhur aty? Krijoi një kryeministër shëgert, i cili normalisht që tash edhe duhet t'i shërbej atij që e ka krijuar, pra si kryeministër, jo si person, po si kryeministër. Dhe sot kemi më shumë, siç edhe herë kemi thënë, më shumë se sa qeveri Huti ose qeveri Thaqit 3, kemi një qeveri të Thaqit. Qeveri e cila Një qeveri të Thaqit. nuk e fsheh vazalitetin që ka ndaj Thaqit. Jo për vetë faktin që është themeluar mbi kontributin maksimal edhe fizik të Thaqit, por për shkak që edhe sot është në durë të Thaqit, sepse Thaqi mund të arëzoj si në do moment që ka dëshirë. Arëzoj Thaçi qeverin Kurti. Nuk arëzoj Thaqi qeverin Kurti, por bashkëpunimi i Thaqit me LDK-n e quan qeverin emocion mosbesimi që doli të jetë emocion i suksesshëm. Që i bie Thaçi zeti rrugë se si të arëzoj qeverin Kurti. Dhe kjo është e kuptueshme pse e ka bërë. As nuk e ka bërë për shkak të taksës, as nuk e ka bërë, pra, si diçka e vetme izoluar, as nuk e ka bërë për shkak që kryeministri Kurti shkarkoi një ministër atje, por qeveria Kurti shkoi në emocion mosbesimi për shkak të një qëllimi përtej këtyre dy veprimeve. Për shkak se qeveria Kurti, qeveria Lëvizjes Vendosje, kryeministri Kurti, asnjëherë as nuk do të pajtoheshin, as nuk do të pajtohen me planet e Thaqit dhe të Vučićit, planet të cilat tentojnë të realizohen mas korrikut dhe para nëntorit. Në qoftë se Thaçi i ndërmori gjitha këto për të argëzuar qeverin Kurti, për shkak se Kurti dhe qeveria e tij nuk do të ishin të dëgjueshëm, po i bie ndaj planeve të tij, lëvizja vetëvendosje nesër i bën 15 vjet. Kundërshtarin kryesor politik e ka pasur Thaçin, e ka luftuar tash e 15 vjet, zotin Thaçi për të argëzuar nga pushteti, për të larguar nga skena politike, duke i thënë se po i bërë dëmet mëdha Kosovës. Përfundimisht, lëvizja vetëvendosje i fitoi zgjedhjet e 6 tetorit, e bëri Kurti qeverin. Thaçi jurxoi pas 52 ditësh. 15 vjet ju nuk mund të argëzoni për Thaçin. Ai jurxoi vetëm për 52 ditë. Këtë mund ta interpretoj dikush jo vetëm si fuqi të Thaqit, por si dobësi të vetëvendosjes. Me zgjedhjet fituara pas 52 ditësh një individ jurxoi. As si fuqi e Thaqit, as si dobësi e lëvizjes vetëvendosje. Por si rezultat i ndërmarrjes, i keni fituar zgjedhjet dhe ju po përshkruani se Thaçi ka qenë ndër autorët kryesorë të rrëzimit tuaj. As për shkak të fuqisë Thaqit, as për shkak të dobësisë së lëvizjes vetëvendosje, po për shkak të një ndërmarrje të përbashkët ilegale. Ndërmarrjen të cilën përfaqëson më së miri Thaqi dhe i cili ju prin bashkëpunëtorët vet. Ju kishit edhe vlan, ishit 4 parti bashkë. 6 muaj provuat të argëzoni Thaqin, nuk mundet. 15 vjet keni provuar të argëzoni Thaqin, sot Thaçi është president, ju jeni në opozitë edhe pse keni fituar zgjedhjet. Kjo është fjala jonë e fundit? Qesh mas miri kush qesh i fundit? Ne nuk jemi të fokusuar që të argëzojmë Thaqin apo të ngrisim Thaqin. Të argëzojmë një qeveri apo të ngrisim një qeveri tjetër. Ne jemi të fokusuar në mbrojtje të interesave të qytetarëve e me temat veçanta ne tashmë sa herë e kemi treguar se cilat janë qëndrimet tona. E problemin kryesor që sot e ka Kosova, e ka problemin përballë Serbisë. Ku Serbia po vazhdon edhe pas 20 viteve të ikjes nga këtu, ta sfidoj dhe ta pengoj dhe ta atakoj për çdo ditë e shpesh herë të ketë sukses në luftën e saj kundër suverenitetit dhe integritetit territorial të këtij vendi. Në luftën kundër shtetësisë së këtij vendi.
e mbi të gjitha në luftën që ka Serbia kundër të ardhmes së këtij vendi. Për fat njerëzve që thonë ka mbetur Kosova peng i egove të Kurtit dhe Thaçit. Nuk është çështje ego. Absolutisht, nuk zbresim në atje. Nuk është çështje ego kjo. Ai ka dëshirë ta nxjerrë të egot. Ai ka dëshirë ta nxjerrë në një rrafsh të tillë raportin. Jo, për fat e keq në këtë raport që ka Kosova me Serbinë. Por në këtë raport që ka Kosova përballë sulmit të Serbisë, Thaçi ka vazhduar në përpjekje të një pasnjëshme ta bind qytetarën e këtij vendi që vetëm përmirësimi ose vetëm raporti i tij me Vučićin tash ose më herët me Dačićin mund ta zgjidhë problemin e Kosovës. Zoti Rexhepi që më shumë Thaçi ka takuar kryeminista serb se sa kryeminista shqiptar. Po, vetëm zoti Rexhepi, ju e njihni Thaçin sa kohë e njihni? Kur ka qenë takimi juaj i parë kur jeni njohur? Në përshtypjen 96. 96. Nga 96, a keni qenë bashk në shtabin qendror të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe e thash, edhe sot ai është president. Ju ka kohë që keni qenë ndër kritikët më të mëdhaj të tij. Si po arrin ta ketë gjithë këtë fuqi dhe pushtet, Thaçi se ti bëj edhe këto që po ja përshkruani ju edhe sonte? Nuk është aq i vetëm. Pak më herët ne treguam edhe për relacionet që kanë krijuar disa lider politik me një tjetrin. Prap duhet të kthehem te fakti se si ju s'bën ashtu. Nuk bën ashtu, është relacion i keq. Ai është relacioni që ka Thaçi me disa lider të partive tjera politike, me të cilat i ka shkuar edhe pas mesit natës edhe deputetit, ndërsi ndërhyja det për det në vullnetin e deputetit. Pse? Sërish është pyetja, si po arrin ta edhe ta mbaj, ta ruaj këtë relacion? Ne nuk mund të krijojmë. Raporti i liderëve të tillë me një tjetrin, siç është ai raporti i tij me Haradinajn, me Limajn, edhe me të tjerët, është një raport tribal. Tribal, fisnor? Një marrëdhënie fisnore e kohës mesjetës, ne nuk bim në asnjë raportesh. Ne nuk krijojmë asnjë raportesh. Edhe qytetarët më thonë, si t'ju besojmë ju që jeni politikanë që keni qenë bashkë dhe që shpeshherë, pra edhe mund të jetë gjatë luftës keni qenë bashkë edhe në Qeverinë e përkohshme. Gjatë luftës kemi qenë bashkë kam qenë me 20.000 ushtarë të qytetit. Në Qeverinë e përkohshme keni qenë bashkë me to? Po, kemi qenë bashkë edhe me shumë të tjerë, dhe njëri prej tyre ka qenë edhe Jakub Krasniqi. Çka pastaj? Kjo nuk e përcakton se të qenit bashkë në një ushtri. Po, vetëm ju përshkruat më pak ka qenë bashkë zoti Haradinaj me të se ju për shembull. Jo, nuk është. Ose edhe mund të mos qëndrojë mirë, por çka po dua të them është se pse po arrin zoti Thaçi ti ketë pra që edhe kundërshtarët më të fortë, edhe zotin Haradinaj, edhe zotin Limaj, zoti Limaj alshoi partinë, e bëri partinë tjetër, ju shkuat në vetvendosje, por si po arrin ai sërish ti kthej dhe ti binden. Ashtu e përshkruat. O prita një pyetje tjetër, pse po i rikthen ata? Ju i përmendët. Po, pse po i rikthen ata është çështja e relacionit të tyre. Dhe në fakt këto janë raporte relacion tribale me një tjetrin. Por, pse s'më kthen mua, është çështje tjetër. Nuk mund unë ta shpjegoj, as t'u përshkruaj, ndonë se kemi pasur shpesh përpjekje, edhe kur kam shpjeguar këtë raport, jo rrallëherë me të drejtë e pa të drejtë, jam interpretuar sikur kam një nautje personale. Asnjë nautje personale nuk e kam. Asnjë problem personal me ta nuk e kam. Kur s'keni pasur problem personal me zotin Thaçi? Absolutisht. S'kam pasur probleme personale, as për çështje private, as për çështje personale. Pas miq nuk mund thuhet se jeni ose që... Po, nuk jemi as armiq, po nuk jemi as miq. Nuk jemi armiq sepse nuk kemi raportet e tilla, por nuk jemi në fronte me një tjetër. Por nuk jemi miq sepse nuk dua të kemi miq të tillë. Por kjo çfarë unë po them, dhe kam thënë vazhdimsi nga njëherë më është morë sikur kam diçka personale, nuk kam asgjë personale. Unë thjesht kam pasur detyrim t'ju tregoj që ky njeri nuk është vetëm i keq, por edhe i rrezikshëm. Është i rrezikshëm. Se sa është i rrezikshëm kanë herë nuk po mund ta shpjegojmë ne, po shpjegojnë vetë veprimet e tyre. Siç thash më herët. 3 vite sikur të kishim qëndruar në këtë studio, s'kisha mujt më shpjegoj më drejt edhe më puro se për çka bëhet fjalë, se sa e shpjegoi vetë deputeti Nismes kur tregoi që si kanë shkuar në shtëpi në orën 1 natës, në një makinë, ku më kishin besuar njerëzit,
Ty thash që Haradinaj dhe tha që futen bashkë në makinë shkojnë te Haxhishala. Kërkush nuk është besu. I njëni të dytë, keni qenë edhe në parti me Haradinaj, keni mitësi edhe familjare, keni pasur pra edhe kundërthënie edhe në parlament edhe gjithandej. Keni mitësi akoma. Kemi edhe kundërthënie akoma. Edhe kundërthënie. Por si shpjegohet pikërisht kjo, si përfunduan në një makinë në orën 1 natës zoti Thaçi dhe zoti Haradinaj? Duhet këtë qenë makinë e madhe, me siguri. Se mirë, edhe distanca për shkak të Covidit ndoshta të respektohet. Po flas simbolikisht do të ketë qenë shumë makinë e madhe që ti nxajnë të dytë bashkë me gjithë ato që kanë thënë për një tjetrin. Dëgjova një ditë të ripërsëritur qëndrimet e Haradinajt kur i quante shpirtlig të tre. Mustafën, Veselin e Thaçin, kur i quante shpirtat shitur, kur i quante njerëz të cilët dojnë të aneksojnë edhe të ndajnë Rrugovën, Kosovën, e Podgurin. Tash, nuk e di ka ndryshuar Haradinaj, për ka ndryshuar të tjertë, mendoj që në cilën do raport për mua me bën ti shoh dhe ti konsideroj si të njëjtë. Prandaj edhe po i konsiderojnë të njëjtë, Haradinajin dhe Thaçin. Po në shumë aspekte i konsideroj të njëjtë me nuanca të ndryshme. Mu nuk duhet jam tash vlerësues edhe në rrafshin psikoanalitik, por për mu janë tash me të njëjtë, sepse nuk doja të shihen ndoshta të njëjtë, por në të njëjtët ndërmarrje përbashkëta i shoh, në të njëjtin tabor të i shoh, në të njëjtat mënyra të politikë bërës i shoh, kështu që s'ka asnjë arsye të mos i shoh të gjithë të njëjtë. Haradinaj tha gjatë qeverisjes sime Thaçi ishte gati sa një pensionist. Uri nxall kur u bë qeveria Kurti. E keni dëgjuar? Dëgjova po ashtu Haradinaj në një televizion të RTK-s ku tha që në kusht të vazhdimit të qeverisë Hoti unë do të votoj Thaçin për president. E ka thënë këtë? Në këtë studio nuk e ka thënë? Jo, se ka thënë këtë studio, tha në një nga studiot e Shqipërisë të emisioni i Qim Pekës. Haradinaj ka thënë se do të votoj Thaçin për president. Po, në pyetjen që do të votoni Thaçin për president nëse ky do të jetë kushti i vazhdimit të qeverisë Hoti, ai tha po, nëse është ky kushti për vazhdimin e qeverisë Hoti, unë do të votoj Thaçin për president. Pra, kush e qenë pension? Ai që e voton apo ata që e kundërshtojnë? Kush e qenë pension? Isa Mustafa, Haradinaj, Limaj, të tjerët, apo ne që e kundërshtojmë në aspektin duke u bazuar gjithmonë në parime dhe në principet tona. Ai është bashkuar Haradinaj edhe idesë që thatë ju të Thaçit, planit të tij me fuqisin për shkëmbim territorësh ose ndarje të Kosovës? Në gjatë tash, po më kujtohet pak demarkacioni. Në kohën e demarkacionit, kundërshtimit tonë për bashkët me demarkacionin, unë kam besuar fuqishëm që sikur i fundit metet në këtë kundërshtim do të jetë Haradinaj, i cili sapo bë kryeministër e votoj. Në kohën kur e kundërshtonte, madje kundërshtonte edhe aneks marrëveshjen, që e quante me një epitet, s'më kujtohet sakt, po negativ, e që pastaj për ta votuar këtë u thirr net atë aneks marrëveshje, cila asnjë efekt nuk ka në një marrëveshje ndërkombëtare, ku dihet se atë janë marrëveshje ndërkombëtare, ku marrëveshje ndërkombëtare nënshkruhen nga dy qeveritë dhe ratifikohen nga parlamentet respektive. Ajo marrëveshje u nënshkrua nga dy qeverit, u ratifikua me kontributën dhe përcaktimin, pra determinues ishte partia AK, dhe sot mundohen që ne të na tregojnë që ne e kemi falur territor Malit Zi, po ndoshta edhe do të na kthejnë ndonjëherë Mali Zjetë. Kështu që ka qenë thjesht një tendencë për ta kamufluar veprimin e tyre kundër integritetit territorial të Republikës, por edhe në raste tjera unë nuk kam pse tash t'i besoj. Nuk i besoni Haradinaj. Ju po thoni që Haradinaj me situatën që e përshkruat, sa po të vjen pushtet, i haron parimet ose ato për cilat është zëtuar? Ja, për shembull, ka qenë shumë i zëshëm në kohën dikur ka qenë për çështjen e mosndarjes së territoreve. Po ashtu ka qenë i zëshëm edhe në mbajtjen e taksës. Sot jemi në situatë ku ka pak ditë
që qeveria e tij tashme pjesë e së cilës është hoqi masat e reciprocitetit me Serbinë. Por ai ka thënë se ju e keni hequr taksën. Nuk e ka hequr. Qeveria e Kurti e ka zëvendësuar taksën me reciprocitet. Por e keni hequr taksën. E ka zëvendësuar. Por e keni hequr. Taksë nuk ka pasur. E kemi zëvendësuar. Pra, mendojmë se reciprociteti me Serbinë është pozicion. Njëherë keni hequr. Që i bie Haradinaj ka thënë sa isha unë kryeministër, nuk u hoq taksa. Erdhi severia tjetër e hoqi taksën. Ne e zëvendësuam taksën me reciprocitet ashtu siç kishim thënë në 2011, ashtu siç kishim thënë prej atëherë në vazhdimsi deri në fushatën zgjedhore, ashtu siç e kishim edhe në programin tonë qeverisës, që taksa, pra si tarifë, se në gabimisht po i referohem si taks, tarifa ndaj mallrave serbe dhe bosnjake 100% duhet të zëvendësohet me raportin e reciprocitetit mes dy vendeve. Sepse vetëm raporti i reciprocitetit e nxjerr Kosovën si shtet me dignitet përballë Serbisë, e cila po vazhdon të jetë agresore kundrejt. Po ju kontestohet edhe kjo reciprocitetit, vetëm në ditët e fundit të qeverisë suaj, vetë pra që qëndroi Republika e Kosovës në mallra. Pse bët në ditën e parë po të fundit? Ishte reciprociteti, edhe kemi thënë, është një proces, nuk është një akt i vetëm. Duke qenë një proces nuk mund të kryhet as të realizohet për një ditë. E kishim në projekt përbashkët, në program të përbashkët qeveritar me LDK, nga i cili projekt LDK që është fillim hoqi dorë. Hoqi dorë deri atje sa që kërkoi mocion mosbesimi, pikërisht duke u thyrë në këtë. Pra edhe në aspektin deklarativ, edhe në aspektin praktik, LDK-ja hoqi dorë nga zotimi yli përbashkët që tarifa 100% ndaj mallrave serbe bosnjake të zëvendësohet me reciprocitet plot politik tregtar ekonomik. Atëherë kemi thënë që tarifa mund të jetë një akt i vetëm, por reciprociteti është proces. E duke qenë në proces, ne është dashur ose të heqim dorë nga procesi, ose ta marrim këtë vendim atëherë kur e kemi vlerësuar që është më së miri e mundshme. Prandaj, kërkush nuk mund të akuzoj pse ka vënë. Do të na akuzonin sikur të mos se kishim vënë. Se kur është vënë koha, normalisht që koha e shkurtër e qeverisë së Kurti, atëherë ka mundsuar që në ato ditë që kemi pasur në dispozicion, ato ditë e kemi bërë. Pra nuk është që e kemi bërë në ditë kur si kemi pasur në dispozicion ose kur mund të ishim thirrur që nuk jemi në qeveri, prandaj nuk e bëm. Se dolëm nga ajo tema e bindjes së deputetit Haxhi Shala, a keni një shpjegim se si e kanë bindur në orën 1 të natës? Jo, mund të kem një parafterim të një situatë të tillë, por më shumë se unë ka shpjeguar vetë deputeti Shala që kanë shkuar, i kanë kërkuar. Unë mendoj që nga ona e të thashit kjo është një shkelje kushtetutës, pra një shkelje mandatit të tij kushtetues që detyron të jetë i pavarur dhe të mos ndërhyj në vullnetin, patjetër. Do ta dërgoni këtë akt në kushtetuese. Patjetër do duhet ta dërgonim, ne do të kemi konsultat e nevojshme me subjektin tonë politik dhe kemi shumë lëndë që do t'i dërgojmë në kushtetuese. Pra, edhe kjo është një shkelje e kushtetutës ku as që ka tentuar ta fshej Thaçi. Edhe mendoj që unë duke mos qenë pra jurist me profesion, ndoshta mund të bëj në gabim në interpretim, po jo në atë qëllim çfarë mund të them, që ai ka shkelur edhe kushtetutën duke shkelur panshmërinë. Pra, si mandati i tij, si detyrimi i tij kushtetues, por edhe ka ndërhyrë drejt për drejt në vullnetin e deputetit, gjë që nuk ka të drejtë ta bëj askush, aq më tepër presidenti. Pra ai ka kërkuar një deputeti që të votojë në një mënyrë caktuar, në një formë caktuar për një subjekt caktuar, aq më tepër kur vota e tij ka qenë përcaktuese. Prandaj, nëse Haradinaj ja ka kërkuar një gjë të tillë, nuk thamë është në rregull në ora 1 natës që shkohet jetë në shtëpi, por ka dashur ta bëjë qeverinë pjesë e cilës është. Por kur këtë ka kërkuar edhe presidenti, atëherë kjo paraqet njëherë që në çfarë raportesh tribale edhe herë po përsëris janë këto subjekte politike me një tjetër dhe këta lider, por po ashtu edhe në cilin pozicion është Kosova ku udhëhiqet nga njerëz të cilët në mënyra krejt fisnore dhe mesjetare kërkojnë një tjetrit mbështetje, saqë përgjigjet vijnë nga një herë po ashtu. Paramendojeni përgjigja e deputetit cili ka mandat drejt për drejt morën nga qytetarët, thotë sikur të ma kishin kërkuar dhe djalin do t'jepja. Vetë kjo përgjigje tregon e kanë kërcënuar, i kanë premtuar
Nuk e di. Seriozisht nuk e di, do ta thoja, nuk do ta fshihja, nuk e di. Nuk i përjashtoni. Nuk e di, e kaluara se si janë marrë votat për qeveri edhe për vetë presidentin Thaçi. Ka treguar një të kaluar që nuk kanë marrë vota fal. Se si do ta shpërblejnë Haxhi Topin, nuk e di. Por një shpërblim do ta ketë. Nuk e di. Do ta thoja, siç po i tham të tjerat, por nuk e di, megjithatë nuk kanë marrë përkraje të tilla fal në të kaluarën me sa më mend. Dhe as kësaj radhe nuk do të duhet ishte fal. Ku i dihet, le ta vlerësojnë qytetarët vet, unë nuk e di. Do ta thoja hapur, siç i tham me gjëra të tjera. Për shkak se është vetëm 2 ditë prej se në këtë studio kisha presidentin Thaçi dhe ai edhe nga pozita e presidentit vendit bëri një akuzë që në fakt e ka thënë edhe në gjykatë, por e përsëriti në studio televizive se lideri, kryetari i lëvizjes vetëvendosje, zoti Albin Kurti, është themelues i organizatës terroriste, Syri i popullit, bashkë me ish-ministrin e jashtëm, pra dhe zotin Glau Konjufca. Kanë bërë lista vrasjeje. A nuk është shpenduri kjo? Të gjem, nuk i bën rastisht. Ky grumbull njerëzish të cilët i përfaqëson Thaçi, nuk i bën rastisht këto gjëra. Pra këta me qëllim të caktuar në nxjerrin ose mundohen të na nxjerrin ne që të diskutojmë në rrafshe të tilla. Por akuza deri në formim të një organizate terroriste që ne na quajmë terroristë. Është në vazhdimsi tendencë për ta nxjerrë lëvizjen vetëvendosje, diçka të cilën, sipas ëndrave të tij, mund ta përjashtojnë nga procesi zgjedhor. Pra qëllimi, po thoni ju final, nuk është se të shpallet vetëvendosje si organizatë terroriste. Nuk është hera parë që ai ka tentuar, pra, që lëvizjen vetëvendosje ta klasifikoj me terma për ta shpallur si organizatë jashtë procesit zgjedhor. Normalisht që as ja ka arritur, as nuk do t'ja arrijë ndonjëherë. Por edhe epitetet e tilla deri te dëshmia rreshme para gjykatës, sepse ai nuk ka thënë vetëm këtu. Edhe në gjykatë. Por ai nuk ka thënë vetëm këtu. Ai ka dëshmuar rreshëm para gjykatës për gjë të cilën ai ka dhënë betim. Pra unë po supozoj që ka kryer procedurat ku gjykatësi ka kërkuar që ai duhet të thotë të vërtetën dhe vetëm të vërtetën me betim. Pra edhe këtë betim e ka shkelur, siç edhe mund të kesh shkelur betime të tjera, që i bie që edhe ka dhënë deklaratë rreshme. Por po ti shohim në vazhdimsi, mendoj që kemi të bëjmë me një njeri i cili duke pasur një qasje të tillë, jo rrallëherë ka kërkuar, ka dëshiruar, ndoshta edhe ka projektuar edhe për plasje qytetare. Po ka dëshiruar dhe ka projektuar për plasje qytetare presidenti Thaçi. Ka thirrur për gjë të tillë, ka projektuar dhe mbi të gjitha dëshiron për plasje qytetare. Sepse i dëshiron këto, e sidomos në vitet të fundit, ai mund të them që ndoshta mund ta shpjegoj vetë ose ne mund ta kuptojmë sepse në situatë të tillë do t'i liverdiste atij. Pra, ai duke bërë thirrje për padëgjshmëri qytetare, duke bërë edhe kërcënim ndaj protestuesve. Ai kujtohet kjo, po ju prisja në zyrë. Duke bërë kërcënime edhe ndaj qeverisë, Kurti, ministrit brendshëm që po ju pres në shtëpi. Hajdeni, po merr edhe filanin. Po ashtu duke kërcënuar personalitete, siç ka kërcënuar edhe në studion tuaj. Duke e keni fjalën për zonin Osmani. Po, për zonin Osmani. duke pasur një qasje të tillë ku secila në vete është një vepër penale, sepse kërcënimi, shantazhimi janë vepra penale, thirrje për padijshmëri, po ashtu madje për te vepra penale. Duke ditur që po mundohet të kthehet në një farë lideri diktatorial dhe s'po arrin, për shkak të mungesës e kapaciteteve të tij, atëherë duke parë se secila kjo vepër është vepër penale, e nëse do të gjykohej, është edhe krim, e tham pa frikë se ne do të kishim të bënim me një president kriminal, i cili thirret ose sillet me një pa përgjegjësi, pa përgjegjshmëri kaq të madhe
ndaj fatit të gjithë qytetarëve, edhe sillet në formë të tillë ndaj oponentëve të tij politik. Pra, po e quani presidentin e vendit president kriminal. Nëse do të kishte drejtësinë këtë vend, dhe gjitha këto vepra penale do të rezultonin pra me fajsinë e tij, që secila prej këtyre veprave është krim, unë s'kam se si ta quaj ndryshe. Prandaj, edhe kam thënë, edhe po vazhdoj të them, që ai njeri po na merr kohë duke alarmuar gjithmonë për veprimet e tij, edhe me sjelljen e tij krejt arrogante, jo që na mohon ndonjëherë, kemi të bëjmë me një problem të tillë që në krye të shtetit është një person i tillë. Të syri i popullit, a keni njohur ju ndonjërin prej atyre që sot janë prapa grillave ose që supozohet se e kanë themeluar atë organizatë, pra nga koha e luftës ilegales? Në radhë të parë, unë nuk kam asnjë evidencë që ekziston kjo organizatë. As nuk di për strukturën e saj, dhe rrjedhimisht nuk di kush është pjesëtar apo antar i saj. Jam shumë i sigurt që po të kishim njohuri, nuk kishim pse t'i fshehim sepse nuk kemi të bëjmë asgjë me një organizatë e tillë dhe s'kemi pse të fshehim. Dhe në anën tjetër, kushdo që krijon organizata të tilla, e aq më tepër listat e tilla, atëherë nuk do të kishim nevojë që t'i fshehnim. Ne nuk mund për shkak të apetiteve të dikujt, pra sillemi në formën ti pohojmë ose ti mohojmë çdo lloj pyetje që bëhen në opinion. Ky proces është një proces gjyqësor, të presim se çfarë po thotë drejtësia në fund, të presim se çka po nxjerr në pa, dhe si po kristalizon këtë problem në fund, çka do që ka të bëjë me të, jo që ka të bëjë me lëvizjen vendosi, absolutisht, po nuk ka të bëjë as me logjikën e të vepruarit në kohën dhe në ambientin ku meton të bëhet shteti i Kosovës. Për te këtyre që po i thani se a ekziston organizata ose jo, është fakt notor që Zoti Murat Jashari edhe ka pranuar se ka shkuar për të qelluar avokatin Zoti Murat Jashari nga Kumanova me lëvizjen vendosje. As ka qenë antar, po e ndërlidh presidenti. Ka shumë, prandaj shpifje. Ka shpifë në nënbetim. A e keni njohur ju Zotin Jashari? Unë kam njohur Zotin Jashari si vëlla i heroit Ismet Jashari, ashtu siç ka njohur të gjithë para meje, ashtu siç e njeh opinioni. Por asnjë gjë s'ka të bëjë lëvizjave vendosje me Murat Jasharin e as ai me lëvizjen vendosje. Si u përfshi në këtë aktakuz Zoti Sadri Ramabaja? Ide nuk e kam, edhe unë mendoj këtë është një montazh. Montazh. Ide nuk e kam, edhe unë mendoj këtë një montazh. Pra, duke njohur Zotin Ramabaja, unë nuk besoj që diçka të tillë do të kishte në synimet e tij pas më tepër politike, por as me veprime konkrete. Kështu që nuk e di këtë raport, por unë nuk besoj që Zoti Ramabaja ka të bëjë diçka me atë të ashtuquajtur syri popullit ose diçka të ngjashme. Në opozit, sa do që zgjatë, se jeni edhe në proces të mbledhjes së nënshkrimeve, peticionit për mbajtjen e zgjedhjeve të reja. Ndonse mbrëm në këtë studio, kryeministri i ri Abdullah Hoti tha se do ta çojë deri në fund mandatit. Por sido që tjetë, ju sot jeni në opozit bashkë me PDK-n. A prisni mundësi për të bashkëpunuar në këtë opozit? Jo, për fatkeq nuk pres bashkëpunim PDK-s me ne, sepse PDK duket që ka zgjedhur me këtë do të bashkëpunoj gjatë këtij mandatit të saj, që është as mazhorancë as opozit, është që nga mocioni i mosbesimit ndaj qeverisë Kurti, që nga bashkëpunimi edhe në vazhdimsi i PDK-s me qeverinë ilegale, nuk na është lënë ta përcaktojmë ne që atë do të bashkëpunojmë apo jo me PDK-n, ndonë se do ta zgjidhim këtë të dytën sërish, por vetë Partia Demokratike e Kosovës është rreshtuar në anën e mbrojtjes de facto të qeverisë së krijuar nga Thaçi. Kështu që duke nuk ja dha asnjë vot. Sikur të kishte vota nga PDK-ja, ndoshta nuk do të kërkoj vota e deputetit të Nismës. Kjo është për raportet branshme të PDK-s edhe për kalkulime politike, për zgjedhjet e ardhshme që presim të jemi sa më shpejt atje, ku janë pozicionim, por nuk ka sinceritet në të, po leni të kuptoj. Unë po mendoj që është një farë kalkulimi strategjik i PDK-s, që ta ketë një pozicionim të tillë, por duke ditur që si është formuar qeveria Hoti, atëherë mendoj që PDK-ja kot
mundohet ta paraqes një ngjyrë të tillë të cilën nuk e ka. Kështu që Nuk është opozit PDK-ja. PDK-ja më duket pak a shumë sikur PSD-ja dikur. Ku nominalisht ka qenë opozit, por sa herë ka pasur nevojë qeveria i ka gjetur aty. Sa ishin në kuvend nuk e pranonin. Nëse kujtohet, ai grupi shkputur nga lëvizja vetëndosje që ju bashkua PSD-s, thonin edhe ata që ne jemi opozit. Ne thonim që nuk janë opozit. Madje ata edhe nga një herë sikur e kundërshtonin me një farë vendosshmërie, sepse ne po i quajmë që ata nuk janë opozit. Por e fshehën këtë deri në zgjedhjet që pasuan pastaj në 2019, ku bën bashk me ata të cilët kishin oponentë dikur, dhe njëra ndër arsyet e bashkimit tyre në koalicion AK-PSD Nisma ishte që ata kanë bashkëpunuar dhe se kanë qenë në parlament, nëse kujtohet. Pra, të ky pozicion do të vim me gjas prap kur do të vinë zgjedhjet. PDK-ja është një PSD e re, po thani në parlamentin e Kosovës. PDK-ja e sotme po duket që është një kopje e PSD-s së mandatit kaluar. Që nominalisht dhe deklarativisht është opozit, po edhe gjitha seancat, duke përfshirë edhe seancën e sotme, ju e pa që gjithë kritiken edhe fokusin e kishin kundrejt qeverisë Kurti, thuasi e kanë Kurtin akoma aty përpara, dhe gjitha kundërshtimet dhe vërejtje që i kishin kundër lëvizjes vetëndosje dhe kundër qeverisë Kurti. Prandaj, edhe herë po them që pavarësisht që në aspektin deklarativ dhe nominal PDK-ja është në opozit, ne s'kemi si të bashkëpunojmë me ta, për shkak që ata janë rrështuar në anën e qeverisë ilegale, të cilën e kundërshtojnë sa për të mbajtur një pozicion sikur ata janë opozit, por në të vërtetë nuk janë opozit. Sot një javë në këtë studio, kryetari i PDK-s zoti Veseli tha se vetëvendosje i ka dërguar mësit për të bashkëpunuar në kohën kur synoi, pra pas takgjykimit të gjykatës kushtetuese. Edhe sot do tha në kuvendin e Kosovës, sikur ne po duam paqe me ta, dhe unë u detyrova. Mirë, po për mësit të tha, kanë dërguar njerëz. Aty du dalë. Edhe sot ata po mundohen ta nxjerrin lëvizje vendosë sikur po don të bashkëpunojnë me ta. Ne kemi një arsye që të mos bashkëpunojmë me ta, për shkak të kaluarës tyre, në përgjithësi, por në veçantë për shkak të pozicionit tyre që kanë politik. Por ne s'kemi si të bashkëpunojmë me ta, për këto dy arsye kryesore, por jo të vetmen. Edhe sot, në parlamentin e Kosovës, u mundua të nxjerrën e vetë sikur ne po i lusim e ata s'po don. Dhe e formuluan në farë fjalie sikur ne po kërkojmë paqe. Dhe u detyrova me thënë që kush po të pyet, kush të kërkoj paqe? Pse po përgjigjesh pa të kërkuar? Pra ne nuk po kërkojmë paqe politike me PDK-n, sepse ne dimë shumë mirë kush është PDK-ja. Po ashtu edhe qytetarët e Kosovës e dinë shumë mirë kush është PDK-ja, sepse PDK-ja ka qenë pushtet në kohët më të rënda për qytetarët dhe ka sjellur vendimet më të rënda në vend se të sjellë vendime të mira për qytetarët. Kështu që Partia Demokratike e Kosovës për fat keq vazhdon të mbetet e njëjta, që ne jemi detyruar pastaj të kemi qëndrimin e njëjtë për ta, sikur kur e kemi pasur ku ata kanë qenë qoftë në pan, qoftë më herët. Por që të dyja kërkoni zgjedhje, ne nuk i kemi quajtur se madje edhe vetë përgjigje po më duket sikur po ja u kry një shërbim të detyrë për të thënë që ne nuk i kemi quajtur mësit. S'kemi pse të quajmë mësit. Ne nuk e bëjmë këtë punë me relacionet e mësitnive. Ne ato çfarë kemi e themi po blo. Është gënjeshtër. Absolutisht, madje po më vjen keq pse duhet përgjigjem nëse ata morën si përgjigje jon. Unë nuk do doja as ti përgjigjem fare sepse është niveli i tillë i ulët. Ti kush do si do, ka thënë kryetari i partisë. Kryetari? Mirë, ka thënë kryetari. Ja po them ju. Nëse ka diçka mësit, dhe ja sigur, nuk po duhet të marrë analogji tjera, po nuk është çështje mësitnish kjo, se edhe raporti jo nuk duhet jetë i tillë me subjekteve politike pavarësisht oponencave. Më qove mësit, qovat mësit, ma lypi votën, ja kësha dhamë... Po këthejmi në ato që i përshkruat si marrëdhënie tribale. Lëvizja vendosë nuk përfaqëson një raport e tillë, as një mendësit e tillë, andaj ne s'kemi... Ndoshta nga njëherë si kuptojmë, dorë në zemër. Ndoshta një recent e tilla nuk i kuptojmë, por nuk përfaqësojmë një mendësit e tillë në politikë. Dhe të dyja partitë po kërkoni zgjedhje të parakoshme. Ka hapësirë nëse ndodhin zgjedhjet që të bashkëpunonin pas zgjedhjeve me PDK-n?
Jo. Nuk kam bet hapësirë, Jo. sepse mes nesh dhe subjektet të tillë politik janë dëbemat e tyre, koqet pak ka përsyshme, të pak ka përdishme, dhe si që thashtë edhe në fillim, ne që të bashkëpunojmë me ta duhet të ndryshojmë ne si mas këtij raporti, e ne nuk ndryshojmë, sepse ata nuk po ndryshojnë. Qenja në opozit nuk është zgjedhje jona bashkë me ta. Nuk është zgjedhje jona, ndoshta zgjedhje e tyre, po jo e jona. Por për të qenë qeveri bashkë duhet të ishte zgjedhje të dyjave. Që nuk do ta zgjedhim ne. Që i bie vija kuqe për PDK-n nga vetëvendosje vazhdo. Çështja e vijave të kuqe, e vijave të bardha, këto vijat i ka fshi LDK-ja tashmë. Edhe çështjen e vijave, po flasim për vetëvendosje, se edhe ju e fshit për LDK-n. Jo, i ka fshi si temë. E ka fshi si temë LDK-ja për shkak se LDK-ja bashkë me LDK-n munduam që shpresën e qytetarëve për një ndryshim ta ndërtonim, edhe ta realizonim, edhe ta kthenim si qëllim të mirë, edhe veprim të mirë, por pas asaj çfarë bëri LDK-ja, nuk kanë kuptim as nocioni i vijave, sepse tashmë është krijuar një vijë ndarëse. Më ka rënë ta them bashkë me kolegët bashkë aktivistët tonë sa herë që ne i kemi bërë ndoshta bashkë këta, sepse fituara e lëvizjes vendosje i mblodhi bashkë të gjithë humsat. Edhe vija do të jetë do të ketë vijë, po do të ketë vijë ndarëse në mes fituesve dhe humsave. Kështu që le të përgatitemi që ne po shkojmë drejt vijave ndarëse të humsave, të zgjedhjeve dhe fituesit të zgjedhjeve, gjë që jemi shumë të bindur që ky raport do të jetë shumë më ndryshe në favor të fuqisë politike të lëvizjes vendosje në zgjedhjet e ardhshme. Prandaj këta i kanë të duhet një partner koalicioni. Prandaj këta i kanë të merr zgjedhjet. Prandaj këta janë panik kur përmenden zgjedhjet dhe prandaj këta gjithë i bën bashk për të qenë kundër zgjedhjeve. Paramendojeni, në raste të tjera humsit PDK-ja po thoni e ka vetëm sa përsye fasi, nuk është. Në raste të tjera humsit do të kërkonin zgjedhje, fituesi do të mundohej ta ruante fitoren, është e kundërta. Ne fituesit kërkojmë zgjedhje, humsat nuk duan zgjedhje. E kur fituesi kërkon zgjedhje dhe humsat të gjithë bashk nuk duan zgjedhje, atëherë kjo edhe një herë tregon jo vetëm traumën nga zgjedhjet e fundit, por edhe të merren që e kanë për ato çfarë po i pret në kuptimin figurativ politik. Të thonë se megjithatë si fitues të zgjedhjeve jeni fitues me rezultatin më të vogël që i ka fituar ndonjëherë zgjedhje dikush në Kosovë, 26%. Dhe pse duhet të kenë gjithatë frikë kur keni dalur pra me atë rezultat? Ka pasur rezultate shumë të thella në fitore zgjedhore edhe LDK-ja edhe PDK-ja. Këta kanë edhe traumat e zgjedhjeve të 6 tetorit, ku asnjë prej tyre s'ka besuar ndoshta që lëvizja vendosje është forcë e parë dhe fituese, po përveç traumave që kanë nga kaluar e kanë edhe tmerrën që po i pret politik, që po i pret në zgjedhjet e ardhshme. Këto do thonë të gjitha matjet, këto do thonë qytetarët, këto do thonë kudo, qoftë në televizionin tuaj, qoftë në televizione të tjera, sa herë matet opinioni, qoftë edhe paramendoni edhe organizata ndërkombëtare që i kanë nxjerrur lëvizjen vendosje fituese kundrejt të gjithave bashk, këta kanë kurajon ta quajnë edhe sikur është manipulim nuk di cilën shtet e përmendet atë natë bashk në studion tuaj nga lindja largë dikon, s'm kujtohet cilën shtet e përmendet. Sigur përmend Pakistanin, përmend India. Po, sikur edhe UNDP-ja për ato votimet. Po. Paramendoni, tash UNDP në quan sikur i ka marrë votat në Pakistan. Pra, deri këtu shkon dalja nga kontrolli i vetvetes dhe veprimeve vetanake, sa të UNDP-n ta quajnë si diçka që manipulon sondazhet në favor të lëvizjes vendosje. Dhe ju besoni se do të fitoni mjaftueshëm vota sa për ta bërë qeverin vet? Hajde të motemi. T'ja lëm qytetarëve. Ata na tregojnë se cilit ku kemi venden. Ata na tregojnë se cili sa vlejmë për ta. Ata edhe janë matësit real të kësaj kuhe, pasi që i kanë parë
të gjitha qeverisjet. Duke përfshirë edhe qeverisjen 100 ditore të lëvizjes vendosje. Pra, ne nuk po themi që ata se dinë dhe duan të na aprovuan. Pikërisht pse na aprovuan, hajde ta kthejmë te qytetarët vendimorrjen. Dhe këtë duhet ta bënte secili shtet demokratik. Pra, është jo demokratike sikur ti je kundër zgjedhjeve. Po të kërkosh zgjedhjeve është nuk di, është më së demokratike. Prandaj ne po kërkojmë që të kthehemi te qytetarët, dhe ata të na vlerësojnë. Ne cilën do veprim të tyre e pranojmë. Por nuk duhet këta të kishin tashmë të kalkuluar edhe kohën nga e cila do të përfitonin por nga mos shkuar në zgjedhje. A do të mund të bashkëpunoni sërish me LDK-n? Ne kemi tashmë një bashkëpunëtor besnik, i cili është qytetari i Republikës, i cili sa herë kemi ndalur në zgjedhje në ka dhënë mbështetje për ditë më shumë. Po, vetëm asnjëherë mjaftueshëm sa për ta bërë qeverinë vet. Po, në fakt për herë të parë sa të dilni të parët. Shumë më afër jemi realitetit për ta bërë qeverinë edhe pa ta, se sa dikush e ka perceptuar fitoren tonë në vitin e kaluar. Pra, ma pak kanë besuar që ne do dalim të parët vitin e kaluar, se sa e afërt është fitoria jonë edhe pa ta. Pra, ne ja kemi arritur që të bëjmë bashkë të gjitha ta. Pra, më afër është se do të fitoni 50%. Më e besueshme. Më e besueshme sot nga pozicioni është që do të fitojmë përmi 50% ose do ta bëjmë qeverinë pa ta, sesa për dikë ka qenë e besueshme në vitin e kaluar që do dalim të parët. Prandaj po ne di si ka kapur ata në befasi fitoria jonë në vitin e kaluar. Po nuk do duhet njëjtash ti kapten befasi edhe fitoria jonë pa ta. Si shihni sot LDK-n, do të mund të bashkëpunoni prapë? E ka përcaktuar që në pozicionin e saj vetë LDK-ja, mendoj që LDK-ja do të ketë probleme të tjera më të mëdha se sa bashkëpunimin me subjekt politik. LDK-ja tashmë po e din, është ajo LDK-ja, sepse unë po mendoj që LDK-ja është e shfrytzueshme nga dy persona, nga presidenti dhe nga kryetari i saj, si shansa të fundit që i kanë të dytë në karrierën e tyre politike, sepse po shfrytëzohet LDK-ja nga Thaçi dhe nga Isa Mustafa. LDK-ja është më e shfrytzueshme në momentin e caktuar nga këto dy persona. Thaçi e shfrytëzoi për ta quar vetëvendosjen emocion, dhe do ta shfrytëzoi për të marrë mandatin e dytë, kurse Mustafa po ashtu e shfrytëzoi LDK-n, pavarësisht dëmet që e ka krijuar për të ardhmen, për të bërë këto kalkulimet e tij në fund të karrierës së tij politike, sepse unë mendoj që tashmë edhe ata kanë proklamuar që e kanë fundin e karrierës. Kështu që mendoj që LDK-ja është e shfrytzuar nga këta dy persona maksimalisht, për çka nuk më vjen mirë. Për shkak të rrethanave, pra me emocionin e votbesimit, keni mbetur ju personi më i pushtetshëm institucionalisht në lëvizjen vetëvendosje. Gjithë ministrat që ishin që kanë qenë deputet dhe tash nuk janë më ministra ose edhe kryeministri, nuk janë bashkë me ju në kuvendin e Kosovës. Kjo ju jep edhe përgjegjësi, por sfidë si e shihni si pozicion edhe për ju personalisht, por edhe për gjithë lëvizjen vetëvendosje. Në atë por ne bashkëpunojmë dhe veprojmë, punojmë si një organizatë vetme, ku vendimet politike i morrim bashkë dhe i zbatojmë bashkë, pavarësisht detyrave që mund të kemi qoftë në institucionet e Republikës, qoftë në partinë politike. Unë jam antar i kryesisë së lëvizjes vendosje, kryesi e cila është konsoliduar dhe kryesi e cila ka në krye të saj Albin Kurtin, sekretar të lëvizjes vendosje. Unë kam një përgjegjësi ndoshta nominalisht më të theksuar për momentin në Parlamentin e Kosovës duke qenë kryetari i grupit parlamentar, por kjo nuk më bën mua as më të fuqishëm, as të ndarë për cili do deputet, edhe për cili do aktivist, e as më tepër për cili do antar të kryesisë së lëvizjes vendosje. Pra ne nuk kemi ndarë në institucione ndryshme. Ju bën më të fuqishëm se zoti Albin Kurti? Absolutisht jo. As që do duhej që dikush të mendonte që ne kemi një raport të tillë ose një mendësi të tillë të fuqisë, duke u thyrë në fuqinë institucionale që kemi. Pra nuk na bën neve pozita dhe detyra më të fuqishëm se sa bashkësia jonë e përbashkët, pra si lëvizje vendosje. Prandaj ne jemi një organizatë, jemi bashkë aktivist, në këtë bashkësi të aktivizmit nuk e përjashtoj asnjë aktivist i lëvizjes vendosje në cilin do nivel të organizimit të lëvizjes. Zoti Rexhep Selimi, kisha kënaqësinë t'ju kem sonte në Rubikon. Faleminderit për intervistë. Faleminderit edhe nga ana juaj. Faleminderit shumë.